هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Vëllezër të nderuar musliman, mas pari Allahun Azza wa Jall falemderojmë, falje, ndihmë, mbështetje, furnizim dhe krejta të mira vetëm prej Allahut i kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje që Allahut na mbron prej veprave tona të këqija dhe prej veseve tona të këqija. Kanë udhëzon Allahu Azza wa Jall, s'ka kush që e devion, dhe kanë e lajthit Allahu Azza wa Jall, s'ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahut, dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Thot Allahu Azza wa Jall në disa ajete të Kur'anit: O ju të cilët keni besuar, keni frikë Allahun Azza wa Jall dhe mos vdisni ndryshe vetëm se si besimtar musliman. Gjithashtu ka thonë Allahu Azza wa Jall në një ajet tjetër: O ju njerëz, keni frikë Allahun Azza wa Jall, i cili ju krijoi nga një person, pastaj prej atij personit e krijoi bashkëshorten e tij, dhe prej atyne dyve shtoi shumë burra dhe gra, prandaj keni frikë Allahun dhe mbajni lidhjet familjare. Gjithashtu tha Allahu Azza wa Jall në një ajet tjetër në Kur'an: O ju të cilët keni besuar, keni frikë Allahun Azza wa Jall dhe folni fjalë të drejta, se kush flet fjalë të drejta, Allahu ja rregullon atij punët, ja falë mëkatët dhe bënë që të shpëton me një shpëtim të qartë. Vëllezër të nderuar musliman, sot në këtë hutbë të gjumos, me emrin Allah të Azza wa Jall, dhe të flasim disa fjalë për ekstremizmin në fe, për tejkalimin e kufive në fe. Çka është arsia e cila na bënë që ne të flasim për këtë temë? Vëllezër të nderuar, pasi që në vendet tona, kohën e fundit, jenë shtu shumë të ri të cilët e falin namazin, shumë të ri të cilët pretendojnë udhëzim, dhe jenë shtu shumë njerëz të udhëzuar, mirë për një, të njëjtën kohë, edhe jenë shtu disa dukuri negative në çështjen e fesë, që disa të ri duke u mundu që ta mbajnë fenë, duke u mundu që ta praktikojnë fenë, kanë shku edhe në ekstremizëm, i shtrëngojnë aq shumë çështjet e fesë, sa që asë Allahu Azza wa Jall nuk i ka shtrëngue ato qështje, asë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka shtrëngue atë shumë. Dhe ne do t'i flasim disa fjalë të shkurta rreth kësaj teme, se si duhet na trajtojmë ekstremizmin dhe shtrëngimin e qështjeve në fej. Mas pari, ekstremizm, apo në gjuhën arabe si që i thuhet gulu, në aspektin gjuhësor do me thonë të i kalimi i kufive, apo të prim në diçka. Kurse Imam Ibn Hajar el Asqalani, njëri prej dietarëve të mëdhoj, ka thonë: El guluhu huwa el mubalagha fi shay wa tajdid fihi bi tajawuz al had. Ka thonë, ekstremizmi në fe është të i kalimi i diçkaje, apo shtrëngimi i sendeve, derisa njeriu të i kalon kufin të diçkaje. Prandaj, kjo është, apo dhe me thonë, definicioni i ekstremizmit fej si pas Imam Ibn Hajar el Asqalanit. Ekstremizmi në fej është një çështje me të cilën janë sprovu edhe popujt para nesh, krishterët edhe jehudët. Dhe Allah Azza wa Jall për këtë çështje i ka
qërtu në Kur'an dhe i ka ndaluar Allahu Azza wa Jall me Kur'an të gjitha llojet e ekstremizmit në fe, kofshin ekstremizmet në të gjatht apo kofshin ekstremizmet në të majt. Ka thonë Allahu Azza wa Jall në surën Nisa në Kur'an: Ja ehle al-kitabi la taghlu fi dinikum. Ka thonë Allahu Azza wa Jall: O pasues të librit, mos e teproni në fe. Do të thonë shumë qartë ka thonë Allahu Azza wa Jall, mos e teproni në fe. Kjo përderisa Allahu ju ka drejtuar pasuesve të librit, krishterëve dhe jahudive, kjo një të kohë vlen edhe për neve, që mos bofmi si ato në teprimin në fe. La taghlu fi dinikum wa la taqulu 'ala Allahi illa al-haq. Ka thonë mos e teproni në fe, mos u bani ekstremist në fe dhe mos thoni për Allahun Azza wa Jall përveç se të vërtetën. Innamal Masih Isa ibn Maryam rasul Allah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Ka thon me të vërtet Mesihi Isa alayhis salam nuk është tjetër se veç se një fjalë Allahu Azza wa Jall që e ka urdhnuar dhe e ka thon për te Maryam alayhis salam, i ka thon bahu dhe o bon, dhe është një shpirt prej shpirtave që i ka kriju Allahu Azza wa Jall. Fa aminu billahi wa rasuli wa la taqulu thalatha. Ka thon besoni Allahut dhe të dërguarit e ti dhe mos thojni që Zoti është tre. In të hu khejran lekum, in në më Allahu ilahun wahid. Ka thonë ju ndalonu prej kësaj, prej teprimit në qështjen e Zotit, të krishterë të cilët e kanë bo Isën a.s. vetë Zot. Ka thonë kjo është ma mirë për ju që të ndaloni dhe të thoni si ka thonë Allahu Azza wa Jall. In në më Allahu ilahun wahid. Me të vërtet Allahu është Zot i vetëm. La Subhanahu an yakuna lahu walad. Ai është i lartësuar që ai të ketë fëmijë, nuk i takon që ai të ketë fëmijë. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kafa billahi wakila. E Allahut është çdo send që është në tokë dhe në qiell dhe të mjafton Allahu Azza wa Jall për mbështetës. Këtë ajet Allahu Azza wa Jall e ka thonë në surën Nisa, në kapitullin e grave në ajetin 171. Këtu bëhet fjalë që Allahu Azza wa Jall i ka ndaluar fillimisht krishterët të cilët e kanë tepru në çështjen e Zotit dhe e kanë shtrëngu qatë shumë që i kanë thonë Isës a.s. që o konë pengamer, i kanë thonë djali Zotit dhe i kanë thonë vetë Zot dhe kanë thonë konë tri Zota që është në tokë për Isën e në dynë qej, e kështu me radhë. E Allah Azogel, kjo është shtrëngimi fesë, i tepërt, që se ka thonë Allahu, ato e kanë shtrëngu dhe e kanë thonë këtë fjalë duke u frikë se mos për dalin prej udhëzimit Isës a.s. e kanë thonë këtë fjalë që Isa është djali i Zotit. Dhe Allah Azza wa Jall për këtë çështje i ka qortu. Dhe kjo në të njëjtën kohë vlen edhe për neve, që na mos mundohemi të shtrëngojmë çështjet aq shumë saqë vetë Allahu nuk i ka shtrënguar. Ne s'kena nevojë t'i thojë na dikuj biri i Zotit nëse ai nuk është. S'kena nevojë t'i thojë na dikuj pejgamber nëse ai nuk është. S'kena nevojë t'i thojë na dini sendit libri i shenjtë nëse ajo nuk është. Ai nëse është, Allah Azza wa Jall e ka shkruar në Kur'an. Gjithashtu edhe pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alejhi wasallam ka ndaluar prej ekstremizmit dhe qartas ka thonë në një hadith. Ka thonë iyyakum wal guluw fi din. Ka thonë keni kujdes edhe teprimin në fe. Keni kujdes edhe ekstremizmin në fe. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum al guluw fi din. Ka thonë se me të vërtet i ka shkatruar ato të cilët kanë qenë para jush teprimin në fe. Këtë hadith e transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij. Gjithashtu pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alejhi wasallam në lidhje me ekstremizmin në fe ka thonë: Helekel mutanatti'un, helekel mutanatti'un, helekel mutanatti'un. Ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam 3 herë këtë fjalë. Dhe ka thonë janë shkatruar ato të cilët i shtrëngojnë çështjet. Janë shkatruar ato të cilët i shtrëngojnë çështjet dhe janë shkatruar ato të cilët i shtrëngojnë çështjet. Dhe Imam Neveviu në komentimin e këtij hadithi, në shpjegimin e këtij hadithi ka thonë: El mutanatti'un, apo të cilët e shtrëngojnë çështjet janë ato të cilët fellohen në fe, fellohen në çështje të ndryshme dhe e teprojnë, bëhen ekstrema në çështje dhe i tejkalojnë kufin të cilët i ka caktuar Allahu Azza wa Jall në fjalë dhe në vepra. Domethënë kjo është shpjegimi i Imam Neveviut, një prej dietarëve të parë, i cili e ka shpjeguar këtë hadith që ka thonë fillimi i tepërt në çështje dhe tejkalimi i kufive me fjalë dhe me vepra.
Dhe kjo është, do me thonë, ekstremizmi në fe. Dhe na duhet kena kujdes, vëllezër të nderuar, si në fjalë, ashtu edhe në vepra, që mos të tej kalojmë kufin të cilët i ka caktuar Allahu Azza wa Jall. Sepse nëse ne e shtrëngojmë fen, shumë ne bëhemi ekstrema dhe largohemi prej udhëzimeve të Allahu dhe prej udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa Allahu të kishte dëshë vet e kishte shtrënguar fen. Se Allahu ka thonë në Kur'an, "Walau sha Allahu la'anatakum." Dhe të kishte dëshë Allahu juve dhe ju kishte prunë në një pozitë të ngushtë. Domethënë ja u kishte shtrënguar fen që s'kishte pas qare ka t'ja mbajni. Mirpo Allahu azza wa jall e ka lënë fen të gjan dhe e ka lënë fen domethënë të lehtë. Jo të shtrëngume, se ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, yesiru wa la tu'siru, ka thonë, lehtësoni dhe mos i shtrëngoni çështjet, beshiru wa la tunfiru, përgëzojni njerëzit me të mirat e që i ka xheneti, me të mirat e kësaj feje, dhe mos i largojni njerëzit duke ju thonë, feja ta pret dorën, feja kështu, feja ashtu, do të thonë duke ja kallëzu vetëm ato anët e ashpra të fesë, apo të ronda të fesë, që i... Ka thonë, letësojnë dhe përgëzojnë njerëzit, thuj që në fej ka të mira, në fej ka letësime, në fej ka Allah ka lanë letësime, ndashtë të qështja namazin, ndashtë të qështja Ramazanit, ndashtë të qështja uhtimit, e shumë, shumë letësime tjera, krejtë të du të mja u kalëzu njerëzve. Se për fatë keqë, një pjesë e njerëzve nuk din për fej, vetëm se ato dispozitat e fejs. Apo që ato kanë qef mi ditë ndoshta, vetëm këtu, duhet me vra, këtu duhet me prej, këtu duhet me aprej dorën. Okej, këtu jem pjesë të fesë, edhe ai që i mohon dihet që është rregulli. Mirë po, na tash nuk jena në gjendje që mi kallëzu dikuj dispozitat e fesë. Na jena në gjendje që duhet njerëzit mi përgëzu me të mirat, me të mirat që i ka pregadit Allahu në xhenet, e kështu me radhë. Se nëse ne i përgëzojmë ato i afrojmë, dhe nëse ne i përgëzojmë, ne e lehtësojmë çështjen, dhe vinë njerëzit hin fej grupe. Mirë po nëse ne i shtrëngojmë çështjet, nëse thojmë ne çdo send, njëri për një çështje të vogël me e thonë, për një çështje të vogël me e bojë, thonë ja ti qafir, ti munafik, ti murted, e kuj diçka, këtë ato fjalët e ronda, do të thonë vetë se i largojmë njerëzit prej fesë, nuk i afrojmë. Prandaj duhet na me pas shumë kujdes, sidomos rinia prej këtyre fjalëve. Se në njëri i menqër, në njëri që din, në njëri që ka kuptu fejnë mirë, nuk i përdur këto fjallë ku se kanë vendin. Se këto fjallë kanë vend, se Allah i kalon pjesë të fejnë, mirë po nuk e kanë vendin ku i vend dikush. Dikush i paditur dhe gjahil, ku i vend këto fjallë dhe thot, filoni qafir, filoni munafik, filoni mërtet. Jo, nuk o kështu feja. Feja ati pa ja kalzu mirë qështjen, pa ja të reguë qështjen edhe atë me pos dituni, ti i thu dikuj qafir. Cilë është argumenti jo që i thu qafir? Bere një ajet, bere një hadith, bere një iqmo, një konsenzus djetarve, që qajo vej për maspari është kufër, apo qajo vej për maspari është prej vejprave të një fakit të munafik lëkut. Dhe me thonë, nuk ka dhe një argument, atëherë mas i s'ke argument, pse gjutësh, pse i shtrëngon çështje sa si ka shtrënguar Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu pejgamberi jon, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, për shtrëngimin, ka thonë, me të vërtet, kjo fe, inna hadha ad-din yusrun. Ka thonë, me të vërtet, kjo fe është e letë. Walen yushadda ad-din ahadun illa ghalaba. Dhe çdo kush që do ta shtrëngon fen, përveç se feja ka me mund ato. Kjo hadith është në Buhari dhe në Muslim. Mirë po për fat keq, njerëzit nuk e lexojnë as Buhariun, as Muslimin. Edhe shumica e çatinë që guten, me një 90% jam i sigur që nuk e kanë lexuar as Buhariun as Muslimin. Se në Buhari edhe Muslim shkruan çka hadithi, që Allahu, ai që e shtrëngon fen, Allahu e bën që feja ta mundi ato. Dhe për fat keq, krejt çato njerëzit, sa i di deri sot, që e kanë shtrënguar fen sa s'duhet, këjt kanë rënë çato sprova. Kan thonë për diçka që është kofër, është dalje pi feje, vet i kanë bë. Kan thonë për diçka që është munafik lëk, dyftirësi, vet i kanë bo. Kanë thonë për diçka që është rridë, mërtet bëhet njëri, vet i kanë bo. Kanë thonë për diçka që është harame, kuj diçka, vet i kanë bo që ato vepra. Pra ndaj e ka mund feja atë person. Se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, kusht do që e shtrëngon fejnë, feja vërë se ka me mund. Pra ndaj lene fejnë e gjonë si qashtë, si që ka lonë Allahu Azze ve Gjellë. Mos i shtrëngot që është jetë ati ku s'duhet. Fejnë duhet me mbajt fort aty ku duhet, sunetin me praktiku mirë aty ku duhet, jo me shtrëngu çështjet kot, tani për fat keq i shohim shumë njerëzi që ato çështje që i kanë shtrëngu vet kanë ro në qato sprova, vet kanë ro në qato pika, që s'kanë mujt me bo sabër, s'kanë mujt me bo durim, dhe
pa tjetër kanë leshu penjë dhe kanë ro në qëto grocka. Elus Allah në zëvegjel që Allahu në mbroje neve dhe juve dhe gjithë besimtarët prej ekstremizmit fe, prej teprimit në fe e kulli qauli hadha wa astaghfirullahi lakum. Elhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Vëllezër të nderuar musliman, feja islame është fe mesatare, ndërmjet ekstremizmit ngjashtë dhe ekstremizmit majt. Allahu Azza wa Jall kështu e ka bë fen. Ka thonë Allahu Azza wa Jall në Kur'an, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Dhe në këtë mënyrë ne ju kena bë juve një popull mesatar. Një popull mesatar, e jo popull i anshëm apo popull ekstrem. Dhe ka thonë Imam Ibn Jauziu rahimahullah në komentimin e këtij ajeti ka thonë: baza e krejt çështjeve dhe çështjet më të mira janë ato të cilat janë mesatare dhe veprat më të mira janë ato veprat të cilat janë mesatare pa teprim dhe pa menjanim apo pa me i lënë mangi, pa i teprue dhe pa me i lënë mangi. Gjithashtu Ibn Xherir e Taberiu, njëri prej komentatorëve të Kuranit më të mëdhej, ka thonë: me të vërtetë besimtarët nuk e kanë lënë fenë mangu, as nuk e kanë tepru. Nuk e kanë lënë mangu sikur jahudit, të cilët i kanë vrarë pejgambert të tyre, siç transmetohet se ka bëu vaki deri në 70 pejgamber i kanë vrarë jahudit në një ditë, dhe as nuk e kanë tepru në fe sikur të krishterët, të cilët kanë pretenduar që Isa është djali i Zotit. Mirpo muslimant kanë thonë që Kurani është libër i Allahut, Muhamedi është pejgamber i Zotit dhe nuk e kanë tepruar këtë çështje, në çështjet themelore dhe elementare të fesë, dhe kanë qenë mesatar, as nuk e kanë luftuar Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, as nuk e kanë vrarë sikur jahudit, po as nuk e kanë shejtruar as shumë që thonë është djalë i Zotit, por kanë thonë është pejgamber dhe rob i Allahut azza wa jall. Vëllezër të nderuar, shumica e jush ndoshta e keni ndëgju atë tregimin kur disa sahabi kanë shku te Aisha radhiyallahu anha, te nona e besimtarve, dhe e kanë vetë Aishën radhiyallahu anha për ibadetin, për adhurimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ajo i ka njoftuar që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dënjëherë falet natën as shumë derisa i ajhen kont. Agjeron ka dënjëherë që shumicën e mujt e agjeron. E kështu me radhë. Dhe ato sahabe kanë thonë, na mu bo pengamer së në bomi, se se ne arrim atë gratë, ajo gratë nuk arrihet me punë. Ka thonë, por ne, ka thonë, djajab mi besën vetit që dë adhërojmë Allahun azze gjelë shumë. Njoni, pja ty në ka thonë, une ka thonë, dë falem natën edhe s'flenjë tanë natën, derin sabah vesh dë fali namaz natë. E tjetëri ka thonë, une dë agjëroj Ramazan na file, tan jetën, asë një ditë nuk është pëkuti, asë ditën e Bajramit, asë ditën e Gjumo, asë në ditë tjetër. Tan jetën ka me agjeru. A tjetri ka thonë, une dë bëhëm murgë, ka thonë, nuk martona me gra, ka thonë, dilon gratë. Edhe e kanë dhonë besën që dhe e mbajnë këtë fjallë. Dhe, kure ka marrë vesh për nga mirë, sa nësemë, si kur ka ardhë ma vonë, Aisha radhiyallahu anha, i ka kalzu se kanë një tre veta, edhe vetën për adhurimin tonë, për ibadetin tonë që je bonë. Dhe unë ju kalzova, shkurtimisht, fara adhurimi bënd të si për nga mirë, ato thanë ne kina bo kështu. Dhe për nga mirë, sa nësëlem, ka dalë në gjami shpejt dhe i ka thirë njerëzit dhe jo ka mbojt një fjalim. Nuk e konë asë ditë gjumo, asë nuk e konë ditë që ka pas me mbojt për nga mirë, sa nësëlem, ders, po i ka mbledh njerëzit në mënirë shpejt që mi u kalëzue se qka është reziki i me i tepru sendet në fej. Dhe ka thonë, ojo njerëz, ka thonë, qka puna që më vinë lajmet për disa njerëz për jush, ka thonë, të cilët e teprojnë në fej. Ka thonë, dikush për jush, ka thonë, pretendon që do të agjeron pandal, krejt ditët. Dikush ka thonë që nuk martohët, dikush ka thonë që do të falet të natët. Ka thonë, unë jëmë për nga merë dhe jëmë maj miri dhe maj devoshmi për jush. Ka thonë, une falem natën dhe flej natën. Ka thonë, une agjeroj ka i herë na file, po ka i herë edhe e prishi, dhe me thonë, haj buk, nuk agjeroj të ankohën, dhe gjithashtu ka thonë, une martohëm me gra. Dhe ka thonë, kjo është suneti im, kjo tradita ime, si pengamer,
ka thonë, وَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي, dhe ka thonë, kush largohet prej sunetit tim, nuk është prej mua, nuk është prej nesh. Dhe kush largohet prej sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në teprimin e fes, në diçka që e ka konsideru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam halal, ajo halal ka me mbet deri ditën e kiametit. Në diçka që e ka konsideru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam haram, ajo haram ka me mbet deri ditën e kiametit. Dhe s'ka nevojë tash dikush me dalë dhe me shtrëngu senet më shumë se sa i ka shtrëngu vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. As me i lehtësu senet më shumë se sa i ka lehtësu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Se kush i shtrëngon senet më shumë se sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thon pejgamberi nuk është prej mua. E si ta merr mendja vëllai dashur, kur dalsh ditën e kiametit para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe pejgamberi i prat njerëzit te bazeni i tij te Haudi. Dhe aty shkojnë muslimant, besimtarët edhe munafikat. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam disa njerëz i dishohet që në pamjen e jashtme i përngjojnë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe i përngjojnë muslimanëve. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam amelaçet ja uzon udhën aty ne. Nuk i lojnë të shkojnë te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. I thot me laçeve, ummeti, këto janë ummeti jem, leni. I thojnë me laçet, inneke la te drima ahdethu ba'dek. Ti, o Muhammed s.a.s. nuk e din qka kanë qitë senet reja këto pasteje. Këto i kanë shtrëngu senet sa ti si ke shtrëngu. Këto kanë bo sende që ti nuk i ke urdhnu. Këto i kanë shpik sende që ti nuk i ke bo, edhe atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka me thonë, suhkan, ka thonë, largoni, dhe me laçet, me kamxhika, kanë me largu prej atyshit edhe kanë me gjujnë në xhehenem. Çka ta merr mendja vëllai dashur, ti dikush që mundohësh me i shtrëngu fen, me i shtrëngu e sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, më shumë se sa e ka shtrëngu vet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, si ka me kon pozita jote para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur dalsh? Në diçka që pejgamberi nuk e ka shtrëngu, na e shtrëngojmë, çish ka me kon pozita jonë? A ka me na pranu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pim ujë prej bazenit ti, apo ka me thonë largoni? Prandaj kjo është një moment që duhet çdo besimtar ta kujtojë vetën se si ka me dal para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mas pari si ka me dal para Allahut, pastaj edhe para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Se krejt senet ne pi bëjmë nemën të fes, nemën pejgamberit, nemën sunetit. A vet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që ato që nuk e kam praktiku sunetin, kam e i largu. E lusë Allahun Azza wa Jalla që Allahu na udhëzon si duhet, e lusë Allahun Azza wa Jalla që Allahu na mëson ta praktikojmë sunetin si duhet, ta kuptojmë si duhet, veprojmë si duhet, e lusë Allahun Azza wa Jalla që të na largon neve dhe gjithë rinin ton nga ekstremizmin fe, e lusë Allahun Azza wa Jalla që Allahu na falë mëkatet tona, neve, prindve ton dhe gjithë besimtarve, e lusë Allahun Azza wa Jalla që të na jep mira në këtë dunjot, mira në ahiret, dhe të na mbrojë prej zjarmit të xhehenemit. E kulu qauli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.